Të dashur nxënës, mirëdita dhe mirë se vini në mësimin virtual nga lënda e gjuhës Shqipe për klasën e dytë. Çka do të mësojmë sot? Sot do të mësojmë për stinën e parë të vitit, stinën e pranverës. Si duket stina e pranverës? Cilat janë në lulet e para? Që ndërtojnë në dallëndyshet në këtë stinë? Dhe pse e duam pranverën? Tani me vëmendje të dashur nxënës, do të më ndiqni leximin kushtuar pranverës. Teksti pranvera. Në arriti pranvera, qielli është kthjelluar. Dielli ndriçon dhe ngroh dhejun. Ditët janë më të gjata. Drunjtë fillojnë të gjelbërojnë, ndërsa bimët të rriten. Bujku ja fillon punës në arë. Qengjat blegërojnë. Zosht e shtektar kthehen për sëri dhe fillojnë me ndërtimin e qerdheve të tyre. Në pranverë dhe lule bora, me lule të bardha, si dhe manushaqja e kaldërt me erë të këndshme. Zosht e ja thonë në këngës, trumcaku kërcen prej dege në degë. Edhe fnegla ja fillon punës, bletët fluturojnë në lule më lule për të mbledhur nektar. Njerëzit vishen me tesha më të lehta. E bukur është stina e pranverës. Fjalët kyçe nga ky tekst, për disa nga ju nxënës, mund të jenë. Thnegël. Mizë dheu. Nektar. Lëng i ëmbël i luleve. Me ndihmën e teknikës rrjeti tematik, do ta përshkruajmë stinën e pranverës dhe njëkohësisht do të formojmë disa fjali për pranverën. Pranvera. Çka sjell pranvera? Gëzim, po tjetër, lule, diell më shumë, tjetër, dallëndyshet, sjell gjelbërim, punë për bujkun. Me ndihmën e rrjetit tematik, të thurim disa fjali për pranverën. Pranvera sjell gëzim. Pranvera ka shumë lule. Dallëndyshet ndërtojnë qerdhe. Do t'ju kisha lutur që të hapni librat e gjuhës Shqipe në faqen 108, të lexoni disa herë tekstin dhe përgjigjuni në pyetjet e parashtruara nga vetë libri. Dhe në fund, në fletat e blokut, vizatoni dhe ngjyrosni stinën e pranverës me ngjyrat e ujit. Ju faleminderit për kujdesin dhe miru pafshim!